Nuk u bë drejtore e spitalit të Shkodrës, por nuk do të mbes pa qënë drejtore. Egla Mirashi, e cila kandidoj për të marrë drejtimin e spitalit rajonal të Shkodrës, por që nuk u përzgjodh, tashmë është emëruar në një tjetër drejtori të rëndësishme. Ajo do të jetë drejtore e drejtorisë rajonale të shërbimit të transportit rrugor në Shkodër ose patentave, siç njihet ndryshe nga të gjithë. Tashmë Mirashi është emëruar edhe në mënyrë zyrtare, sepse në Shkodër kanë bërë ndër shkresa dhe ajo sapo ka nisur punën. Për pak kohë te kjo drejtori pas largimit të Ilir Sokolit u komandua Arjan Mithi. Ky i fundit nuk pati shansin të qëndroi për shumë kohë në krye të këtij institucioni, sepse tashmë do të jetë Egla Mirashi. Ky post ishte premtuar edhe disa të tjerëve dhe një ndër ata është Elson Çeliku, i cili ishte afër emërimit, por lëvizjet e fundit kanë ndryshuar gjithçka. Pavarësisht emërimit të Mirashit, në radhët e PS Shkodër kanë nisur pa kënaqësitë. Një pjesë nuk janë dakord me lëvizjet që po bëhen, qoftë në emërimin e disa drejtorëve të rinj, siç është ky rast, apo edhe me lënien e detyrë të disa të tjerëve. Po ashtu kanë nisur pa kënaqësitë edhe për sa i përket punësimeve, duke qenë se ende nga radhët e PS nuk ka të punësuar në institucione, aq sa kanë qenë pritshmëritë. Në mbledhjet e mëparshme të PS janë ngritur këto shqetësime, por tashmë pritet që debati, qoftë për drejtorët e rinj që po emërohen, apo edhe punësimet, të jetë më i fortë dhe i drejtë për drejtë. Një nga përzgjedhjet e fundit është edhe Wilson Masmalej, si drejtori i Spitalit të Shkodrës, por që gjeti kundërshtim e mjekëve të këtij spitali, ndërsa komisioni spitalor i dërgoi një shkresë zyrtare Ministrisë së Shëndetësisë, duke kërkuar që të mos emërohet të paktën drejtori i spitalit sipas oreksit politik, por të ketë një profesionist që e njeh mjekësinë dhe shëndetësinë.